Dhe kam shpresuar se veti një dit. Moje qëton sa jetu najt. Se pa të thonë edhe pismo ta ko. Ata ta ma shtas me një herë se u krykja. Ajo kofu. Se jo, se që ashtu ka folë ajo. Kret në brepsht. Në brepsht po më shkajeta. Ska pik lidhe që bezim. Pik lidhe s'ka. Ky po. Këtë dykushe që ky montave, ky jetat pjesë. Jo, që dhe ka montave. Ngoja o Niko se kërë. Tretë nga shpura. Umbë, tretë. O, së... Pjedhem dikujt kërë po lau, ma këpëton, kështë që po mesu më pa lau, për mësë mja qelë gojën dikujt. Jo, sa për mu, se ma një gojën qërë të një. Ha? Mu, se ma një gojën. Unë që të punë e kam. Në këshu shka bani, jo tek bani. Albion, kalëzaj për punë të minja, kalëzaj. Falë po të durë që kanë në... Kuj punë të mija? Këmë ra tu? I ka pjek e një shpeca. I ka pjek një shpeca. Jo, 12 i ka pjek. A 12? 12, 12. E për një mamë, në mëjme keni pjeka. Po nësë është një maj vogër se këtë tjerë, a i mërë të mështë. A, valaj, aty... E po që vetë në qo. E që ka speci matë malë, e pa tina që ka më të vogër. Ja do në gjithë. Të gjinalë, ajo është të gjithë. A që botë më mirë? Që botë më mirë? S'kom kërka për balë, s'kom në konkurencë. Dhe që aty, do të me qitë edhe ato. Që shë është bëhet mame? A di në kërën kom dhejës. A di në kërën kom dhejës. Ta është të ardhë mame. O, zotë, të qërë. A me tjera të rakë? Krejt, krejt i kom dit, por vetëm kam heshtur. Kam heshtur dhe kam shpresuar. A o gati buka? Hadë me një qëtë një tavolin. Jo për red, qëtë. Ti e ki punë, se kanë ata. Mësë për në një unë jetë. Mësë për hojnë. Se mësë me përvu? Shka u pas e përvu, vasan. Njëra njëra një kështë omër këtë furë, kështë ardhë, kështë më pësitë. Shë kështë e pitu të një? Me shumë e pitu të një? 2 minuta po të, se po... Pas dy syt në balë, dy syt në balë, a i më bën mendë kur më kishë kru. Po përnë në të më këtë? Po të zë të në? A me ndove valë, se s'ta të thej, po unë kam qenë në gjumë të thejlë. O, po të tragikja. Ska ma. Jep nga vlerësimin. Pret, pret, sa halos. A, okej, në regull, mirë që nga kalzove. Moje dhe qëta që atje? Edhe hajde që të vish pak. Keni lën gota të jashtë. Aha. Okej, baby. A, je lumë që nduar. E, më gjerë. Vesh pak se është edhe një asena. Është për t'hitës për për Katrina, se gëtarë së dërëmë vishë kërë që është. E ti për t'allohë, në për t'allohë e në zharë t'allë që e në gëmë. Më se gjithë. Shëtë do kënu me. Fupa me Katerinën. Tu kënu Katerinën. Uuu, qa bëhë që me. Fupa budala e se vejtë. Qa bëhët me heqë në këtë? Ja, një ti budalikur. E u pupe për të. Dhe mbava atë. Po, bugjeti edhe u pim loja. Nëse e ek me qëllim, nominim. Qëse e ek me qëllim, me tjetër? Edhe u pim bugjeti, në sanë tjetër. Oke. Nëminim edhe për qëjtë. E zotë i madhe. O këmë duke se si latina a i qëtë e zemra? Jubi, a i qëtë e zemra? Jo e një matë e haqët. Jo e një matë e haqët.